Komiteti për Komunitete ka mbajtur sot mbledhjen e 5 të rregullt në të cilën u diskutua rreth sigurisë së përgjithshme të komuniteteve pakic që jetojnë në Ferizaj. Flora Abdullahu, zëvendës kryesuese e këtij komiteti, ka treguar se siguria nuk është në gjendje të mirë, megjithatë kërkojnë bashkëpunim e përgjithësi nga organet kompetente. Sot e diskutum për sigurinë kryesisht që është aktuale në komunën e Ferizaj, edhe mbas të gjitha atyre rasteve që pëndodhin, ne diskutum për çështjen e dhunës, vrasjeve, si dhe therjeve me thika që pëndodhin në shkollat, përfshi këtu edhe rahjet mes nxënësve. Si komitet, u pajtum që ose i bëm thirje Komitetit për Sigurinë në Bashkësi, që të kryjnë punën e vetë dhe të në raportojnë ose ta marrin në një raport për tyre për këtë komitet, komitetin tonë, dhe të jetë pak ma vigilant si organ, sepse me sa kemi informacion nuk është majtë asnjë mbledhje këtë vetë. Në përgjithësi, situata nuk është e mirë, ose siguria nuk është e mirë, edhe i bëjmë thirrje të gjitha organeve që janë kompetente të kryejnë punën e vetë. Ndonë se nuk kanë do një rast konkret për të diskutuar rreth sigurisë, Abdullahu ka thënë se do dalin edhe në teren për të parë nga afër nivelin e sigurisë e për të identifikuar tjera probleme nëse ka. Sot faktikisht e kemi diskutu si tem të përgjithshme, nëse faktikisht marim rekomandime prej organeve të cilave ju kemi bërë thirrje, atëherë e kemi lënë të mundshme që mbledhjeve të tjera ose takimeve të tjera të dalim edhe në teren, të marrim opinione edhe prej qytetarve edhe pastaj të veprojmë. Tas njerës ka pas të ndenës me imshef, kryesisht kemi vizitu shkolla, kemi vizitu komunitetin, kemi dalë në teren, kemi qenë edhe në përshtëpit e që jemi pranu shumë mirë edhe kemi qenë shumë transparent dhe një tjetërit përfshi këta edhe një dhe. Në këtë mbledhje u diskutua edhe për sigurinë në shkolla.